بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين في كل مكان يا رب العالمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي Falëndërojmë Allahun Azza wa Jall, atë e falenderojmë dhe vetëm prej tij falje dhe ndihmë kërkojmë. Salavatet ja përcjelli Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij të ndershme dhe mbi gjithë ata të cilët ndjekin rrugën e tij me sinqeritet deri në ditën e Kiametit. Të nderuar vëllezër, ne inshallah taala do të përkujtojmë për diçka çështje inshallah lidhje me namazin. Pasi që shumica e besimtarëve dhe muslimanëve kanë këto problematike. E para është disa mënyra dhe forma se si t'i ruajmë kohën e namazit. Dhe e dyta është se si të arrijmë për uljen pranë namaz. Para se t'i qasmi të nderuar, pranë çdo problematike na duhet t'i kem parasysh dy gjëra. E para është që ta përshkruajmë madhësinë e problematikës, rëndësinë e saj. Dhe e dyta, pastaj t'i marrëmi hapat e përmirësimit të asaj. Kjo rregull vlen për çdo sen, për çdo problem. Qoftë asaj fizik, qoftë asaj problematik individual, familjar, shoqëror e kështu me radhë. Fillimisht ne duhet me përshkruaj një herë problemin, pastaj t'i marrëmi masat e duhura dhe hapat e duhura për ta zgjidhur dhe për ta arritur te zgjidhja e atij problematike. Për sa i përket çfarës, si na të mujmë që t'i ruajmë kohën e namazit në kohën e vet. Pra për ta ditë si t'i ruajmë këto, s'pariherë na duhet me pa pozicionin e namazit në Islam. Çfarë pozite ka namazi në Islam? Çfarë rëndësie ka? Pastaj, çfarë rrezikshmërie ka nëse unë jam përtas ndaj atij? Apo nuk i ruaj ato? Besimtari fillimisht duhet që të pajiset me dituri dhe njohuri rreth asaj, rreth rëndësisë së saj, pozicionit të saj, obligueshmërisë së saj dhe të njëjtën kohë të kundërtën. Dhe të njëjtën kohë duhet të pajiset me njohuri të njëjtën kohë për rrezikshmërinë e lënies së saj. Rrezikshmërinë e lënies së saj. Nuk ka dyshim se pozita e namazit në Islam të nderuar është ndër veprat më të përkryera pas tauhidit në Allahun Azza wa Jall. Më të kërkuara nga Allahu Azza wa Jall. Për ata dhe transmeton Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, i cili thot: "Qultu ya Rasulullah, ayyul a'mali ahabbu ila Allah?" Cila është vepra më e dashur te Allahu subhanahu wa ta'ala? Çka tha? As-salatu ala waqtiha, fa namazin e kohën e tij, në kohën e vet. Namazi në kohën e vet. Vepra më e dashur te Allahu subhanahu wa ta'ala. Pastaj tha: "Thumma madha qala birru al-walidayn?" Pastaj tha respektimi i prindërve. Respektimi i prindërve. Sikur po do Allah azza wa jalla në Kur'anin e Kerim, respektimin e prindërve e ka radhit pas tauhidit në Allahun azza wa jalla. Ka thonë: "Wa'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana." Adhuroni Allahun dhe mos i bëni atij shok dhe bani respektues ndaj prindërve. Kurse këtu në këtë hadith pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka vënë pozicionin namazit në pozicionin të tauhidit. Dhe pastaj ka thonë birrul walidain, vepra e dytë pas namazit më e dashur te Allahu xhalla xhelalu është pra respektimi i prindërve. Pastaj thumma madha, pastaj cilla tha al-jihad fi sabilillah, lufta në rrugën e Allahut xhalla xhelalu atë kur është e nevojshme. Rawahu Bukhari wa Muslim. Po ky hadith na tregon pozitën e namazit në Islam. Allahu Azza wa Jall pra namazin në Kur'anin e Kerim e quajti pra imam.
e quajti namazin imam. Atëherë kur u ndru kibla prej Mesjidil Aqsa, Mesjidil Haram, ato që ka ishin pas falë më herët dhe kanë vdek. Kanë vdek. Thana kupton, jehudit futën përçarje, futën dyshimet të muslimanët, thanë, në rregull, jo e ndruhet kiblën për juve, për ato që ka vdiqën kupton duke pas kiblën ka Mesjidil Aqsa. Shka puna e tyre? Allahu Azza wa Jalla thane në Kur'an Kerim se Allahu nuk ja humb imanin e tyre. Nuk ja humb namazin e tyre. Pra na nuk kemi të folë për namazin në veçanti, por një ne kemi të folë për në pika qurta rreth pozicionit namazit. Se si besimtari duhet t'i qaset, dhe me thonë rregullimit të ruajtjes së kohëve të saj. Pra të fole për pozitin e saj. Pozitën e namazit në Islam. Pastaj, rrezikshmëria të ndëruar. Rrezikshmëria. Allahu Azza wa Jalla tha fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Mirë për ata të cilët falen dhe namazin e tyre janë të shkujdesur. Ka thonë jo namazin e tyre falen. Ka thonë mirë ata që falen dhe namazin e tyre nuk janë të kujdesur, janë të shkujdesur. Ka thonë, çka do të thonë të shkujdesur? Dhe në të thot nuk falen deri në kohën e fundit, duke i dalë thot koha. Edhe ata që ka thot alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yura'un. Edhe kjo ajet i kallzon apo pozitën e namazit dhe me thonë të ki person, zemrën e ki personi. Edhe kështu ka fillimisht kur na i trajnojmë fëmijët e tona në fillimet e moshës e tyre 7-8 vjet, 9 vjet, 10 vjet, apo çka? Ato vazhdimisht me thonë çka? Kanë përtacie mundohen me ik her pas herë, domethënë po çka prindrit ju rrin gati apo në fillestarve. Ju rrin gati derisa edhe 15 minuta namazi tjetër po hinja, ti fal namazin. Ai çohet edhe falë. Kjo është për fëmijët. Ndërsa ka dhe prej të mëdhajve apo në fjala, çka Allahu Azza wa Jalla përkërcënon këtë gjendje. Edhe po thot mirë për ata të cilën falin amon namazin e kanë dora e fundit e veprimeve të tyre. Çdo sen është para namazit. Se ti në fjala nëse e ke lënë ti 15 minuta apo 10 minuta apo 5 minuta para se me hin koha tjetër, ti faktikisht i ke pas gjitha punë çka ke bën deri në çat minutë ke pas të vlefshme, më të rëndësishme. Loja futbollit më e rëndësishme. Filmin që ka kënë të qirë me rëndësishëm. Me darë dhe me lozë dhe me pija, kafe me shokë dhe me shoqni, ma e rëndësishëm. Dhe ka arë puna momenti fundit për ata në shkërcimit ndëruar. Sa Allahu Gjelle Gjelalu thjesht nuk kërkon nga ne që vetëm t'i bojnë disa lëvizje gjimnastikore edhe zemra e lidhur me diçka tjetër. Pa Allahu Gjelle Gjelalu për në mes namazit për na i donë zemrat për ulljen tonë. Që na në kohën kur Allahu thërrat, në atë kohë pra të jetë namazi vepra ma e rëndësishme në jetën tonë. Këta e kërkon Allah që na të arrijmë pozitën e sa në zemrat e tonë. E para ta ai i cili zemra e tij e ka të mbushur me diçka, me çdo sen tjetër pas namazit, kohën e vet, normal që e meriton këtë kërcënim. Edhe zakonisht këto ky lloj shoqënie, ky lloj njeri falet për ata dhe Allah po thot alladhina hum yaraun. Këto janë falen vetëm sa për të dok. Allah ja ruaj. E më thonë, ku të lexoj besimtari birancinë e namazit dhe të njëjtën kohë të lexojë mbi rrezikshmërinë e lënies saj dhe përtashmërinë ndaj tij, a kupton ai tash kom janisa me mendu. Kom janisa tash me logjiku pak. Se përderisa unë jam musliman dhe kam thonë fjalën e dëshmisë, kam pranuar pra Allahu Gjelle Gjelalu si Zot i imi, pejgamberin sallallahu alaihi wasallam si pejgamberi imi, librin dhe islamin, dini jem dhe kushtetuta jeme, pra atëherë unë mos ta mashroj vetë. Ose ke hi ose s'ke hi. Se shumë po ndëgjoj njerëz, sidomos në kohët e sotshme, apo evlat, apo prindër, apo ndoshta bashkëshort me vetë,
Kur ta urdhërojnë një tjetrin për namaz, ai ja kthen duke i thonë, a di çka? Hala s'm ka ardhur mua. Çka s'ka ardhur? Wahi ka ardhur. Që 1400 vjet. Çka s'ka ardhur ti? Hala s'm ka ardhur nga mrejna diçka puton. Çka pritet me ta nga mrejna? Bismillah, duhet me ardhur nga jashtë. Mu që edhe më rap gjeste me falë namazin. Çka pritet me ta nga mrejna ti? Ajo dëshira, namazin është dëshirë, urni Allahu xhelle xhelalu dëshirë. Urni Allahu xhelle xhelalu ti dush me punu shumë me zemrën tonë për më bërë dëshirë dhe kënaqësi dhe lumturi. Por fillimisht duhesh aputon ti ju bindur me Allahu xhelle xhelalu o xhelle shan. Pasi ta thon fjalën e tauhidit aputon, fjalën e dashnisë, shahadetin e të nderuar, çerat për çata çun obligime. S'ka më këtu më vjen ta shoh apo më vjen nga mrejna mua apo dëshira për të falë. Dëshira për ta bën shamin. Dëshira për me lënë një haram. Ha? Jo kjo, duhet me thonë semi'na wa ata'na, o Zot përgjigjna unë ti. Ndëgjova dhe respektova. Kjo është imani. Kjo është aputon fjala e dëshmisë në jetën tonë. Fjala e dëshmisë në jetën tonë këtë rol duhet me lutë nderuar. Pra ajo është fjala e dëshmisë, aputon fjala për të hyrë në Islam dhe pastaj aputon fjala ti nëpërmes së fjale i ke pranuar gjitha obligimet e Allahut xhelle xhelalu. Edhe ndalesat e tij. Tamam? Dhe kjo është aputon pozicioni i namazit dhe rrezikshmëria apo kërcënimi i Allahut i lënies së saj. Pika e dytë, apo forma e dytë ndëruar, atëherë pasi që e kuptuam në pozitën e namazit në Islam, atëherë hajde tash po dojmë darmin e pikën e dytë, në hapin e dytë, se si tash na kuptojnë fjallat i marrëm i hapat konkreta, kuptojnë për ta shëruar këtë problematikë. Cila është hapi i parë? Hapi i parë ndëruar është al-isti'anatu billahi wa du'a'uhu bit-tanshiqi wa taghallubi ala wasawisi shaytan. S'pari herë është me ju bind, me ju kërku ndihmën e Allahut subhanahu wa taala, dhe duke bën dua bashkë me kërkimin e ndihmës, duke bën dua Allahut azza wa jall, që Allahu xhelle xhelalu të forcon dhe të bën dominant mbi vezveset e shejtanit. Tha Allahu azza wa jall, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Dhe tha Allah azza wa jall, dhe thuaj, jo kale, rabbukum ud'uni, tha Zoti juaj, lutni mua unë që përgjigjna ju. Lutni ju mua, unë që përgjigjna ju. Si do mos robi kur e ka një problematik ndëruar dhe ti për një me donë, që t'jesh aputon një rregullt në namaz në kohën e parë, kur hin koha. Aputon? Në vërtet ndëruar aputon qofse e lut Allahun azza wa jall, me zemër të plotë, me zemër të gjallë, dhe me këtë preokupim në vërtet Allah ka më të përgjigjë. Por derisa na e dim hadithin, çka thot për një hadith qudsi nga Allahu azza wa jall, nëse robi, nëse robi niset ka unë një pllamun e vin nga një krapra. Nëse ai vjen duke hec, unë i vin robit duke vrapu. Pra nëse ti anon ka Allahu xhelle xhelalu një herë, Allahu xhelle xhelalu pra të jap mundësia dhe ti lehtëson mundësinë për të arritur ata 100 herë më shumë se ti. Sa Allah azza wa jall është më i dashur për robërit e tij, se sa nëna për vlladet e vet. Pra marrim një shembull konkret. Nëse një vllad aputon anon ka tipa, don që të shërben, don që të respekton, don që të bëhet një djalë i mirë, respektuar, prindi edhe 10 herë më tepër ja mundësi. Se kënaqet. Walillahi al-mathalu al-a'la, dhe shembulli më i lartë takon Allahu xhelle xhelalu. Dërsa Allahu azza wa jalla është diçka edhe më ekstra se kjo. Allah i don robërit e tij vetëm atëherë kur të mendojnë ka e mirë, Allah xheli ja hap mundësi dhe dera për të bërë. Sa Allah azza wa jalla thotë, a keni qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim. O thuaj, o robërit e mi, dashur, që keni strëmbushur vetveten me gjëra dhe me kallë. La taqnatu min rahmatillah, mos e humni shpresën në mëshirën e Allahut. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, sa Allah i fal të gjithë mëkatet. Allah xhelle xhelali i fal të gjithë mëkatet përderisa je hala duke marrë frym në dynjë.
Ai vetëm një çast më u kthi Allah subhanahu wa taala me pendim të sinqert. Edhe nëse ai apo 5 minuta para pragit të dhënies shpirtit nga kjo dunja. Ti se din, pendohesh. E ke shiju gjithë haramat e dunjas, edhe në fund t'je kthi te Allahu sinqerisht, edhe vdes. Për ata dhe thuhet, a ka mundësi një person me hinë xhennet pa namaz? Ka thonë vetëm këlloj njeri. Çka ka jetu pa islam, o shpendua kupton mas drejke, tamam, o shpendua para drejke, edhe s'ka mund me arrit namaz e drejke s'ka drejke. Hala s'ka arrit as namaz me fal, vetëm këlloj njeri, a kupton hinë xhennet pa namaz. A më jeni musliman 20 vjet, a kupton 40, 70, 60 vjet me islam, a kupton edhe nuk ka bënë namaz, thuaj se ka përgjigj Allah xhel xhelalu, edhe hala thotë a kupton se a ka mundësi një musliman me një pa namaz në xhennetin e Allahu xhel xhelalu? Sipas hadith, argumenteve a kupton te Allah, a kupton namazi është elementi vepra kyçe, a kupton për mundësinë e hyrjes në xhennetin e Allah subhanahu wa taala. E dyta të nderuar është التدريب على قوة الإرادة والصبر. Është me ushtru thot vetveten e kupton që të bësh të sabër dhe të arrish që kupton kanë impulsin e dëshirës. Ka njerëz me sabër të dot dhe me dëshira të dota. Edhe ky person nuk mund me bën fakt një vepër. E sidomos apo kupton me mjeku apo kupton apo me shëru një problematik. Tamam? E ki çka duhet me bën kitash? Valla kjo problematik pash nuk po mund mi rujt kote namazit. Tamam, na po thonë se ki duhet me bo sabër dhe duhet me pas dëshirën. Pas dëshirën se ka. është i dopë gjitha ondë. Atëherë ki thot duhet me këshira kupton çka? Duhet me këshirë një vepër çka e lejtë për ta edhe në t'janise me vepru sa ma shumë qatë vepër në mënyrë që ta arritë kupton fuqinë e sabrit dhe imanit. Këta e kina në hadith në pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Në hadithin pejgamberit Allah sallallahu alaihi wasallam, çka tha pejgamberi Allah sallallahu alaihi wasallam para ta djem që nuk kanë mundësi që të martohen për shkak kusheve ekonomike, aja u dha një mundësi tjetër. Aja ja u lehtësoi dhe ja u mundsoi një adhurim tjetër. Që na përmes atij adhurimi ja shkurton thot abuton ndikimin e shejtanit tek ti. Dhe e forcon atëherë çka jep hapësirë vetvetes për ta forcuar dhe për ta plotësuar atë veprim. Çka tha? Ya ma'shar ash-shabab. Man istata'a minkum al-ba'a falyatazawwaj. O ju të rinj, kush ka mundësi ekonomike në të martohet? Sa më herë, më mirë. Dhe kush nuk ka mundësi, çka tha? Fa'alayhi bis-sawm. Në të agjeron. Ki hadith në i ban me dhije. Pse? Se do të agjerimi është mburoj mes ti dhe të këshijeve. Mes ti dhe ndikimi shejtanit. Mburoj për të ruajtur këtë person të ashabuton nga lajpikje të shejtanit. Pra në të ashtojnë, në gjërë se dikush ka problematik me rujtjen e kohëve të namazit dhe nuk po mund kur qysh aputon për shkak dobësisë së tij. Atëherë me siguri aputon ky person në ta këshirë të vetveten cilët vepra i ka më të lehta për t'i bërë. Për shembull lezimin e Kuranit Kerimit. Dikush e ka të lehtë lezimin e Kuranit, vazhdimisht aputon ta ditën me lon, ta ditën lezon Kur'an. Thot në ta shpeshton dhe shumon lezimin e Kuranit në mënyrë që ta forcon vetveten aspektin imanor në mënyrë që ta arrijë pastaj rrugën e kohëve të namazit. Apo në një vepër tjetër, veprën e ihsanit, e bamirësisë, veprën e sadakas, veprën e ndihmimeve tjera, ndihmimit tjerë, veprën e agjerimit, e kështu me radhë. Pra në ta shikon ai aputon një vepër nga veprat që ka të mundur dhe të lehtë ai, për ta bënë në mënyrë që aputon ta arrijë pastaj aputon mirësinë e ruajtjes së kohëve të namazit. Da përmes asaj. Dhe me thotë dikush, po hiq në asnjë vepër si jam ta. S'ka mundësi. Nuk ka mundësi, ja të po hiq. Allahu Azza wa Jall çdo njëri, kësi përfaqet tokës e ka lehtësuar një adhurim në ibadet. Kjo është rregullore në shariatin e Allahut subhanahu wa taala. Çdo njëri, çdo musliman e ka të lehtë, ja ka lehtësuar Allahu një veprim në ibadet për ta bërë. Që në përmes asaj puton ai ta fiton kënaqësinë e Allahut subhanahu wa taala.
Jo ti me këtë vepra që ka Allah na i ka obliguar të nderuar. Na duhet më përgjigj krejt. Mirë pa Allah azza wa jall piket në veprave çdo njëri ja ka lecu, ja ka dashuru pra. Ja ka dashuru në vepra. A keni të thonë dikush? Unë gjithë, do të thonë ai gjithë është i rregullt musliman i mirë apo i përgjigjet mirë, po thotë atë me agjerimin që punë ti kanë mirë. Unë pa agjeru mrena vitit shumicën e ditëve apo në smut. Dikush thotë namazin e natës e kam pik dopt. Nuk e di çu kanë mundësi njerëzit me flet pa fal namazin. Ja ka dashuru Allah subhanahu wa taala. Dikush thotë leximin e Kur'anit Kerimit, subhanallah. Leximin e Kur'anit Kerimit mua me mlon tan ditën në një hatë me ditë qes. A ki musliman i qeter? 5 minuta me ne e Kur'anit Kerimin me herë ose gjumi, ose goja i qahat të ju hap, ose si të lot, ose e han diçka që të në luk të aputonë, thotë diçka më zufrima, du të me mshet. Tamam? A i qetri aputon, janis me agjeru pak, shka e ka shumë të rëmë. Shumë e ka të rëmë me agjeru, edhe ka shumë këllon. Që një dit me agjeru, mrena vitit, jesha aputon, ata e lënë deri se vjen aksham. Deri se vjen aksham. Kjo është, Allahu e ka bon këtë mrekulli, këtë shëriat Allah të obligime, dhe e ka lesu çdo njëri të aputon që da përmes asaj bile minimumi. Kjo është Allahu ku ta ka siguru si musliman minimumin për ta fituar kënaqësinë e Allahut dhe me shpëtu nga zjarri i xhenemit. A e di se disa sahabët të nderuar na mos i neglizhojmë një vepër apo ton, mos mundohemi në këtë vepra të më bëjmë kishë unë shembullor. Kjo është shumë e lartë. Kjo çifti e Bubekrit radhiyallahu ta'ala anhu e ka bën këtë. Edhe hadithi që ka ardhur neve apo ton se pejgamberi Allahut kur i ka pitë sahabët kush e ka bën këtë vepër, kush ka xherushëm, kush e ka përcjellë xhenaze, kush ka ndihmuar kështu me radhë. Këtë Bubekri ka thënë unë. Që ki hadith jetë me kuptu se Ebu Bekri kur shembullor në gjitha veprimet. Si kur një nxancë, në gjitha lëndët shembullor. Në gjitha lëndët shembullor. Më kejtësian për 99% dikush. Një lëndë për lëndë që ka dëshire ka o shembullor. Qera në kush. Gjendja e njëjtë është dhe musliman. Të si cili është nivej për çka edhe unë e kisha porosit bile, çdo njëri ta pyet vetveten dhe le ta gjon vetveten cilën vepra është më e dashur te unë dhe çasaj në tauhid sa më shumë. Prej nafileve kam përqendrim, se ato janë farzët do të ngrihet të gjithë, po them prej nafileve në ta shpeshton dhe në ta arrit në tauhid sa më shumë nivel për çka është e dashur dhe e lehtë për ta. Dhe në ta shpreson kënaqësinë e Allahut përmes asaj. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, çka ka thonë? Ka thonë mua mu ka lecu lezimin për një kerimi dhe namazin natës. Ama agjerimi mu ka veshërsu. Për shkak edhe shëndetit ti të dobet, ka thonë unë nuk e kam shëndetin dhe fizikun për agjerim të shumët. Por unë mu ka lecu namazin natës dhe lezimin Kur'anit Kerimi dhe unë këtu sa më shumë kam e gjërmu. Dhe çdo njëri pra, në ta zhvën vetvetin një vepër prej veprave që Allah ja ka lecu ati për ta bërë dhe kjo është shenjë të nderuar. Kjo është shenjë se Allah po të jep një mesazh se o ti, por ti që kjo vepër shumoj sa më shumë, se mund të bekon shkak për hyrjen në xhenetin e Allah subhanahu wa ta'ala. E treta të nderuar at-tadribu 'ala al-qiyam awwal al-waqt. Për të lecuar po tonë me rrugë kote namazit mundohu për si thirr namazi me kohën me herë gatshëm me fal namazin kohën e parë. Pse? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam çka ka thonë, kur ti rezoni shejtani largohet dhe ik derisa një të zoni. Çka më kuptu kjo hadith? Kjo hadith jep më kuptue se ti si musliman Allahu nëpërmes këtij zoni pra po e largon shejtanin për ta mundsuar ti që ti me pas sa të lejt mu zhurë një përgjigje unit Allah subhanahu wa ta'ala. Por ata kupton nëse je i dobët në këtë pikë, mundoh me fal kohën e parë për shkak se shejtani e ki larg. Për shkak e zonit. Dhe mas lejtje kjo është edhe provojë. Unë po folja edhe nga provoja ime, por çka kam dëgjuar. Por në me është në kohën e parë, namazi është mas lejt me një përgjigje Allah subhanahu wa ta'ala. Shumë është lehtë. Sa më shumë që ta shtinsh, më shumë ki morën. Se pastaj vjen shejtani. Largohet apo në kohën e namazit. Largohet koha kur ngrit fjala e tauhidit. Largohet kur muslimanët ju kanë përgjigjur te Allah dhe janë radhit në saf. Tamam? Dhe kështu që ti ke me ti vetë.
dhe në shejtan ka ndërtue, edhe që tu ka rëndue, tamam, egoja, e kështu në rrëve, kime ti vetë. Për ata më kujton, thotë ruje, thotë kohën e para, kujton, qofë se donë ti, kujton, me konë prej atyre cilët e falin namazin e si pas rregullorës kohës se parë. E katërta të nderuar është të wajgjud ma amkan fi wasatin salihin. Mundohu që mu shoqënu dhe me nejtë sa më shumë me ata të cilët janë të fortë në këtë pikë. Për shembull, është dikush mashallah, po disa në xhami, çka kupton janë kodra valla, shtyllat xhamisë. Ai në fakt ka kujton ku ta kshish çat person ai ta kujton në namazin. Ta kujton në xhami, ta kujton vetëm kohën e dhikrit, ta kujton qofshet e xhamisë ku ai nuk ka vend çka nuk ka ujë. Mundohu me nejtë bashkë me to. Në mënyrë që ta ndihmojnë, për shkak se kur vjen koha e namazit ai ka me thënë, jalla. Çu, ka me ta ndihmojnë pra. Kur vjen koha një vepre të mirë, ka me ta ndihmojnë, ka me të dhënë. Edhe nëse do në tja budon mike, s'ka me të shumë. Për ata budon, pasë një dhe e dita budon njëri nga natyra e vetë, që që ka kriju Allah subhanahu wa taala, është që ai imiton, edhe i përshtatet me njëherë rrethit. Për ata budon mundohu me gjetë vetin me një rreth mirë, me një rreth të muslimanëve të fortë, a budon në mënyrë që edhe ti të bëhesh dhe të ndikohesh prej tyre dhe të bëhesh prej të mirëve të nderuar. Këto janë të nderuar 4 pika se si na të arrijmë që t'i ruajmë kohën e namazit, dhe me thonë në kohën e vetë t'i falmi dhe t'jemi prej atyre cilët t'i falmi në kohën e vetë. Ndërsa thash të dojmë në pikën e dytë të temës, ajo është arritja për ulljes në namaz, khushuajt. Frikë respektit në zemër. Edhe kjo është një problematikë cilët shumë për muslimanëve dhe me thonë e kanë problem. Dhe kjo në fakt është dominante mes një e gjithë atyre cilët e falin namazin në veçantë. Nuk ka dyshim të nderuar se Allah subhanahu wa taala pra khushuaj nuk e ka bën prej kusheve apo shtillave të namazit. Se po ti shtekon kështu, atëherë shumica e muslimanëve s'ka në namaz. Ta mendojmë pas bon si pas kusht, sigur abdesi që është. Pa për ullje të zemrës në namaz, ti me pas 100% zemrën në namaz, ti s'ki namaz, mirë për ne. Pa Allah nuk e ka kërku këtë. Por këta e kalon e buton me konë gradat e namazit. S'kur që ka arë një hadith për jamet, sallallahu alaihi wasallam falni, ka thonë, ka për muslimanëve që kanë prej 10% kanë 1/9 e shpërblimit namazit. 1/8, 1/5, 1/3, ka prej atine që nuk ka nëftën se vapi namazit. Bile deri sa thot ka prej atine që ka namazit të ripët për ftyre e jedhën bilda. Pse se nuk ka larë me kushet e tyre edhe me reglat që ka kërku Allah subhanahu wa taala. E pra khushu'i për ulljen namaz, pra neve na ngrit shpërblimin e namazit sa më shumë. Edhe normal që na jepet mundësia për të pranuar te Allah subhanahu wa taala më shumë. Inna al-khushu'a daruri, është diçka e domosdoshme. O jadirun bil muslimin yahris alay. Edhe është patjetër për muslimanin që ta ruaj. Edhe të vjen argument për çka thoni Ibn Qayyim rahimahullah. Çka është khushu'i? Ibn Qayyim fi madarij as-salikin ka thënë al-khushu'u bi annahu qiyam al-qalbi bayna yaday rabbi bil khudu'i wadh-dhul. Ka thënë për ulja është zgjimi i zemrës pranë Allahu subhanahu wa taala me modesti dhe porulje. Zemra jote për tjetë e porulur plotësisht para Allahu subhanahu wa taala. Pse? Për shkak se thotë kur porullet zemra, pastaj edhe gjymtyrët e marrin të njëjtën pozicion. Se gjymtyrët e kanë janë si ushtria, që dhe pasojnë zemrën. Këtë problematika është të zemrat ndërruar. Jo të veprat. Dikush anis me rregullua gjumën, dikush me rregullua këto veprat e jashtme. Jo. Nisi ka rregullojë zemrën tënde, pastaj ato kanë me pasu zemrën. Gjuma, sin, veshi. Thotë unë, dikush thotë subhanallahu nuk muj me largu sinin nga harami. Qysh me nërë? Ka këthëm problemi kënë zemrën. Të kam tek zemra i ndëruar. Madhështia Allahu Gjelle Gjelal në zemrën tonë është zemrë. Imoni jo të problematikë në zemrën tonë. Zdjoja atë e shefti sini ko me pasu. Zdjoja zemrën tonë. Pastaj ka thonë
Këto të ndëruar, çka përfitojmë nga khushu'i? Ka thonë, falin mëkatet. Ngritën sevapet te Allah subhanahu wa taala. Dhe pranohet duaja dhe gjithashtu dashurohet halali dhe e urren harami. Për ata Allah zëshafa, utlu ma uhiya ilejke min al-kitab wa aqimis salat. Lezoja Muhammed pra nga ajo që ju ka zbrit nga libri dhe falë namaz. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Vërtet namazi largon nga veprimet e këqija të irrituara. Wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Dhe dini se Allahu dhikri është diçka më madhështore se gjëse. Allah xhalla xhelaluhu pra më të madh se namazin, diçka më të madhe se namazin e ka bërë dhikrin dhe Allah subhanahu wa taala. Dhikrin dhe Allah subhanahu wa taala. Për ta kanë thonë, dhikri është më i madh se lëvizjet. Aq sa më shumë që shton dhikr dhe lezim të Kuranit në namaz, namazi aq më shumë e merr sevapin më të madh dhe pozicion e saj. Që ka thonë një transmetim nga Uthmani radhiyallahu ta'ala anhu, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من امرئ مسلم تحضره صلاة مكتوبة. Nuk ka thot një musliman që ka thot prezanton me një namaz për namazeve fars. فيحسن وضوءها وخشوعها وركوعها إلا كانت له كفارة من الذنوب ما لم تؤت كبيرة. Dhe pastaj thot e ka plotsu thot abdesin dhe për uljen ndaj Allahut azza wa jall, rukuin dhe sejdën i ka kry thot në mënyrën e duhur, vetëm se ka me kon ki namaz fshirje me kateve, nëse nuk ka mëkate të mëdha. Nëse nuk ka bën dikush mëkate për mëkate të mëdha. وذلك الدهر كله. Edhe kështu thot gjithë këtë namazit janë çështë. Për çdo namaz, dhe me thonë ti e të fshin me katët ndëruar, me abdesin dhe me rukun dhe me sejdën dhe me porulje që ka bën në namaz. Këto janë, përsa i përket vlerës e khushu'i, cilët janë veglat, mjetet për të arritur në khushu'i, për të arritur në poruljen në namaz ndëruar. Është e para është istihdar adhamatullahi melikul muluk. Na duhet me prezentu në zemrat tona madhështinë e Allahut subhanahu wa taala, mbretën e mbretër. Dhe kjo është esenca. Asa më shumë Allahu i madh në zemrën tonë dhe madhështori në zemrën tonë, aq më shumë çdo sen tjetër zotërohet. E dyta të nderuar është që ta prezentosh gjithashtu dobësinë tonë, allkuton dhe nevojën tonë ka shi Allah subhanahu wa taala. E treta të nderuar është gjithashtu allkuton ta shifsh dhe me thonë dunjon e cila është shumë e papërshme. Sa do që të zgjatët një ditë ka mu mbaru. Sa do që t'jetosh prej saj një ditë ki një lëm. Një ditë ka mu bon pluhën edhe hinë. Paramento t'i posedon çdo sen, vetëm ku t'narësh për një qafë dhe të mendosh se një ditë për ditëve kjo ka mu bon pluhën edhe hinë. Që ka me më bon dobi mua? Së ka me më bon dobi asë. Cilja është ajo që ka me më bon dobi mua, imani dhe veprat e mira dhe Allah subhanahu wa taala. Pra ku ta mendosh akuton se në fakt, pse shumica e njerëzve akuton Allahu azza wa jall zvoglohet në zemrat e tyre për shkak se rritet dunjaja. Rritet dunjaja. Për ata akuton ti shkon në të kundërt në saj. Mendo për madhështinë e Allahut, mendo për dobësinë tonë sa i do për ti edhe i nevojshëm, dhe mendo e dunjaja sa e pavlefshme është. Kjo vetëm jo me mendu të nderuar, po me mendu e bindshëm edhe me nis me qarkullu pra kjo, me të lëviz në zemrën tonë. Ka thonë Adem në istijgjal fi edai salat. Pastaj kushti i katërt është për me arrit, për uljen në namaz është më mundu me fal namazin sa më ngadal. Me përjetue qiyamin, lezimin e Kuranit, rukuën, sejdën dhe përvojën. Bani direkati me këtë për ullje, me këtë lloj namazit, ma ka dale pak, duke e prezentu zemrën tonë në namaz, duke di çka i kjo thonë, duke qetësue zemrën tonë dhe trupin tanë në ruku dhe sejdë, kime e pa guton se ki namaz ka me ndikua guton në zemrën tonë. Dhe përvoje direkat bani edhe fali shpejt, sikur s'ke pa asgjë. Për ata dhe pejgamberi sa me e qujtja ati që i fali namazin shpejt, tha ktheu fali se si fali. Pra e ka qujt jo namaz në fakt. Namazi i shpejt nderuar është shumë i rrezikshëm. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam një hadith tjetër tregon dhe ka pa njëri duke i falë direkt ka shpejt, ka thënë wallahi,
pasha i cili shpirti e mosh në dorën e tij. Sikur ki person të vdesët me këtë gjendje, falës namazit të vdiste të në gjendjen në miletin e jëtë për një Amerika e Isratu Sara. Pra dhe ka thonë, mos e falni namazin sikur kënumësi që ndetë kokrat, atë shpejt, se nuk o namaz, nuk e ki zemrën prezent. E Allah së përnë të në thamë, në përmes adhurimeve, Allahu Gjelle Gjelale dënë zemrat e tona në fakt. Që na të arrim të akvallakun, na të arrim për ullin dhe Allah, na të arrim madhështin e Allah në zemrat e tona. Ka thonë, edha u sunën e rëwatib e l'kablije juklu l'qalb. Mundonë sunnetet para farzë dhe mas farzë mikri. Për shkak se këto thotë e zjojnë zemrën e këto. E zjojnë zemrën. Edhe këto janë që ka të lesojnë të të falin e farzit. A ke pa ato që ka i ruin sunnetet para farzëve, farzët që e bojnë mendile. Edhe në farzët e Allah Gjelle janë matë përkryer. Për shkak se e kanë shtru rrugën e tyre, e kanë qetësu zemrën, e kanë ngrit zemrën, e kanë zgju zemrën në përmes sunneteve apo nafileve që ka i bojnë para farzit. Për ta dhe pleshte vjetra kanë thonë, akuton, shumë shembull të mirë kanë marrë, kanë thonë, ai i cili le farzët një ditë sunnetet ka milionën një ditë farzët. Për shkak se sunnetet janë në rujtësit e farzëve. Rujtësit e farzëve. Edhe kjo është përvojë në vërtet ata të cilët kanë heqë dorën nga sunnetet e pejgamberit, sunnetet që kanë të lidhura me farzët e namazeve, edhe një kod gazë në vërtet ai edhe me farzët ka me pas problematik një ditë. Ka thonë, taklirul harakat fitna e salat. Mu mundue lëvizjet namaz mi bon sa më pakta. Në fakt nuk lejohet me bon lëvizje vetëm se diçka që ka patjetër. Lëvizjet në namaz, lidhet dikush namaz, edhe si t'ja nin se aputon, a e krun ftyrën, a e krun dorën, a e krun kokën, a e rregullon mjekrën, a e ndrej kapuçin, a e ndrej teshat. Këto lëvizje aputon në fjala ta hupin, dekoncentrojnë për namaz. Ta hupin për ullin në namaz. Për ata buton mundohu thot me qenë sa ma pak me lëvizjen në namaz. Nëse do me arrit pra për ullin e plot në namaz. Pse? Për shkak kanë thonë se lëvizja e gjymtyrëve dekoncentron dhe të largon zemrën dhe koncentrimin nga namaz. Kurse ku qëndrosh kemi një vend apo dhe mos lëvizësh, edhe qëndrueshmërinë aputon e ki matë plot në namaz. Tjetra aputon mundohu thot që të largohesh nga gjitha preokupimet dhe problemet apo punë që ka të rrethojnë tyje, ku t'ish në namaz. Se tja ashtu je në namaz, ti punën e kelon aputon. Tamam? Edhe ti je tash për momentin namaz, mundohu mu përkushtu me zemër dhe me mendje në namaz. Jo bismillah në namaz edhe tash ti ketë plonin e punës dhe termineve shkajkiti i bankit namaz, në fakt si ke bon namaz, si e kon namaz, kanë kohë. Pse se kjo dekoncentron. Por ata që ka thonë Ebu Derda, rahimahullah, min fiqhi rrajul an yanhi hajatahu qabla dukhuli fi s-salat. Ka thonë prej kuptimit fes një personi është që ai para se me hin namazet i krin punë që ka me i kri, ose i len ato pas dore, pas namazit, dhe nuk mendon për tonë namaz. Pse? Se tash të unë jam të e kri që të punë. Tash unë jam të e kri farzën e Allah. Tash unë duhet të akuton më koncentru plotësisht në namaz. Jo unë akuton edhe ta që i kohën duke kri namazin edhe nuk kam po kur gjohë. Por ti pasi që i kelon punë, por me kri namazin, pile krije plotësisht dhe mos mendo për punë tjera çka i posedon. Tjetra të ndëruar është më mundu akuton me ditë sa më shumë për shëriatin e Allah subhanahu wa taala. Sa më shumë dish normal, sa më shumë ta njihsh sot nisen, aq më shumë por ulesh ndaj saj. Tamam? Sa më shumë ta njihsh Allahun xhelle xhelalu me emrat dhe cilësitë e tij, aq më shumë i bindesh atij subhanahu wa taala. Sa më shumë që ta lexosh akuton mbi për uljen e namazit, vlerën e saj dhe kërkesën e fesë ndaj saj akuton ti ki me përfitu akuton ndaj për ata. Pastaj mu pendu her pas herë. Për shkak se mëkatet gjënat janë shkak njerin për me largue zemrën e tij me kursu nga adhurimi i Allahut subhanahu wa taala. Tamam? Her pas herë besimtari, për ata çka thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në dhikrin mbrojtjen e mëngjesit. Kush e bën duan istighfarit, sejidul istighfar, në dhikrin e mbrojtjes dhe vdes natën, ka në xhenetin e Allahut. Për shkak se ai çut pendim.
Edhe ku ta bani dhikrin e mbrojtësit mëngjesit, mundohuni dhikrin nderuar, mundohuni dhikrin dhe duat, lutjet që ka i bani ja kuptoni mi përjetu, me diçka një të bon. Nëse doni që ato të lojnë gjurë në zemrat e toni dhe jetët e tona. Dhe në veçanti doja e istighfarit. Ku ta bani doa nëse kaloni si dhikr thjesht. Po bani një jetë pendimi, që ti jetu penduar për gjithë ditën që ke. Tamam? Dhe në mbrëmje edhe në sabah për gjithë natën që ke bërë gjitha mangësit dhe mëkatimet në shkëllën dua. Bani pra dua në istighfarit, pra me një jetë të tawbës edhe kërkimfarës dhe Allah subhanahu wa ta'ala. Lezimi Kurani Kerimit. Lezimi Kurani Kerimit, Allah është ilaçi kryesor për zemrat e tona, për të menduarit e tona, memoriet e tona, e kështu me radhë. Wa nunazzilu min al-Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Na kena zbritur nga Kurani që është shërim për njerëzit dhe rahmet dhe mëshirë për to. Sidomos në kohët ku sot njerëzit po ankohen nga depresionet e shumta, nga lodhjet e shumta psiqike, nga të menduarit, nga mërzitjet, nga preokupimet e ndryshme të zot fjalën e Allahut subhanahu wa taala. Ai është shërim dhe shërues i nderuar. Pastaj al-hirsu ala fathi abwaab khayrin ukhra. Pastaj mundohu kupton në fjalën me mendu mbi shumë vepra tjera të mira. Çka të rregoj? Çdo sen që ka të mundësot të bëj hajrat nderuar mundohu me bëj. Mos i zgjedh njerëzit. Mos i klasifikoj njerëzit. Mos i këshir me bëj ihtibar njerëzit. Mundohu çdo sen që ka tipat mundësia me bëni hajre, vetëm bani një jetë moment për me fitu kënaqësinë e Allahut, me kon shërbimin e njerëzve, me ja lecu dikujt me që Allah më lecon mua. Jo kana filoni, kana haloni, jo po filoni, me kon filoni po ju mas filoni jo. Se ti si ti bon për Allah, ti bon për njerëz. Ti bon për klasat njerëzve. Ti bon për me fitu emërtimet për njerëzve. Mundohu mos mi zgjedh vepra të buton, çdo sen që ka të vjen në dorë dhe për ata shafën mos i neglizhoni të veprat e vogla. Sikur që mos i neglizhoni edhe mëkatimet e vogla. Se nuk e din se cila vepër e vogël ti duket e vogël të fut në xhenetin e Allahut subhanahu wa taala. Ai din hadith në pejgamberin edhe me këta pendim inshallah, kur ka ai gruaja me dy fëmijë të saj të vogël te Aisha radhiyallahu anha dhe ka kërkuar diçka më ngrohtë. S'ka pas Aisha përveç dihurme. Ha? Ja ka dhënë dihur, më ka thënë tojka. Njërën e ka marrë këtën dhe ja ka dhënë fëmijëve të saj, edhe njërën ka bërë gati që të hanë. Pasaj fëmijët atë shumë të unë të kanë ngronë para saj dhe kanë dashur këtën t'ja marrin edhe pjesën që e kanë ndarë për vetë. Dhe kur i pa këtën ja ndajti dhe nuk e ngronë ja ndajti fëmijët. I mëshiroj fëmijët e vetë. Tamam? Edhe kjo pra e mahniti Aishën radhiyallahu dhe mërziti. Subhanallah, edhe pse këtë ishin tund, me gjithë ata ajo kish nevojë me ngronë një hurmë gjithashtu, po i dha përparësi fëmijëve apo të para vetit. Mëshirë, dashuri, dhimbshmëri. Kur erdhi pejgamberi Allah sallallahu alaihi wasallam ja dërgoi, ja kallzoi çka i ngjajti sot. Pejgamberi çka tha? Subhanallah. Tha ndoshta çaja hurmë, çaj vepër që ka bërë për fëmijët, për fëmijët e saj, për dikën tjetër. Ka thonë ka me fut në xhenetin e Allahut subhanahu wa taala. Ittaqin nar walau bi shiqqi tamratin. Tut një nga zjarri i xhenemit qoftë edhe në gjithë formën. Nuk e din cila për shkak se vepra Allah e pranon sinqert. Ka mundësi ndoshta se veprat e mëdha të nderuar zakonisht agoton është prezente edhe çka edhe si faksia. Pa pas veprat e mëdha, pa pas diçka hise aty, edhe sytë e njerëzve o problematik. Për ata veprat e vogla mos i neglizhoni, se ato janë shumë të sinqerta. Ato janë shumë të sinqerta se ata ti nuk e ban me hiç. Njëri më kallzoi e kupton pa subhanallah. Ka thënë unë kish pas 5 dinara dhe dinara disi kish pas. Më pa tha mund se po kolli pak, ndoshta me një grip, tha që të tha i pas të tableta një liman, tha ja që ta një gotuj, tha inshallah shërim për tije. Dhe dinar, bleja këtër, si ka marë. Blej një liman që t'ja ujtë dhe pije, inshallah banë mira, këtër edhe lërkot gripi. Një jeti mirë. A e din ti, se që kjo të banë me kesh, mu edhe tija këtër, a që kjo është shumë e sinqirë ka Allah, ndoshta mund me konë me shiruese. Tregoj gjithashtu në kohën e selefit e këtër, edhe inshallah për mbilë me dhe ketë, për shkak se fjallë e nxjerr. Subhanallah, këtër, o konë njëri shumë i varfër.
ka pas di fëmijë. Edhe sa herë që ka dash me nxjerr peshqi prej lumit, subhanallahu, kon shumë e vështirë. Nuk mujsha, po asnjëherë. A që ata i kisha dhejë të riskut për mjë shqip mitë. Derisa shkova të një shekhta dhe i thash, shka të bajba, kupton, tha, nuk s'muj me zonë peshqi. Tha, shko, ku të shkojsh ta te brek lumit atje, kupton, tha, fali dire qa, tha, edhe thuj, hasbi Allah, hasbi Allah, hasbi Allah. Thuj, a kupton, o ni'mel wakil, edhe tha gjuhi tha rjetin, tha inshallah, bismillah, tha inshallah këmim. Dhe në vërtetin gjari, fali dhe reqa, kërkoj pja Allah s.a. e tha këtë dua, edhe gjujti rjetin, edhe për një merë, këton, e mor një, e zoni peshin një të mafë. E qitin pazar e shiki dhe i blejti 2 bukë. Edhe dashi që të shkon me argëzimin, shkoj ta i shekhu, tha po du, tha këton me ta dhon hedije, për shkak se veprova me këshillën tonë dhe prime përfitova. Që i thaj? Tha wallahi, si kur të haune nga ushqim, prej teje tash nuk do të ditë këtë peshkja ku të në fjallë në rjetë. Që me kuptu kjo? Si kur une ta kisha pas një jetin ti, ta kisha dhënë këtë këshillë me një jetë përfitimit, nuk do ta kisha zënë peshke, po për që ata që e kumbori zalillah këtë dua, këtë këshillë ta këmën për Allah, ku tonë ti e ke arrishtë këtë. Njo, tha shko tha ushqej familjen tonë. Duke u nisë rrugës, e pa një nonë me 2 evlad duke i qajtë fëmijët në rrugë. Të qka ka, të nuk kanë hëngër që 2 ditë s'kam shamilon. As gjumi sot një marë. Subhanallah, i mora të 2 ushqime, 2 bukë, edhe ja dha, asaj nonë, edhe ja u dajti njënë tha meret ati, i tha, ndajnë të tju, edhe shkoj të shpija. Ku shkoj të shpija? A buton nona, e fëmijëve duke prit ushqimin e kupton, tha wallahi kështu gjati. Ja dhash tha një none me 2 fëmijë, po tha ku ka më të varfër se sa na? Ku ka tha fëmijë që s'kan hongër ma gatë se sa fëmijët e tonë? Tha ndoshta Allah azza wa jalla e kompenzon. Fillimisht kompenzimin këtë dunjë. Mas 2 dite i erdh dikush ka i ka pas borxh sikur na me thon 1000 euro. Babas vet. Babaj vet dhe dikush tjetër kam jankon tregti dhe i ka marrë këtij parë për tregtia, po. Dhe kanë vdek këtu 2 prindrit, mirë pa e gjalli e ka di se baba jemi ka borxh babas filon, dhe Karli ka dhënë parët. E dyta, kupton, kur mas i kaloi jeta ti dhe u plak, dhe ky thot në shtratën e vdekjes e pa thot një ëndër, para se me vdek. Që ky e kupton. E pa një ëndër thot vallahi thot sikur u paraqita para zjarmit të xhenemit. Edhe nuk më shpëtuan vetëm se ato 2 copa buke kur ja pata dhënë thot fëmijëve në arka. Tamam? Ki mas ka u boj pasur, ki pasaj po të kanë dimu shumë, por a kupton këshire kush e ka shpëtuar nga zjarmi i xhenemit. Ka shpëtuar një vepër shumë e vogël. Për ata mos t'i neglizhojnë veprat e vogla të nderuar. Ta fitojnë, ta shpresojnë kënaqësinë e Allahut azza wa jall, te ati që ka nuk shkon menja hiq. Zete dorën, qoftë edhe me fjalë, qoftë një këshill të mirë, vetëm për Allah. Mos i klasifikoj njerëzit. Mos i shikoj njerëzit me emër. Bile ikju këtij mesenë. Mundohu për Allah subhanahu wa taala me vepra për ta fituar kënaqësinë e Allah subhanahu wa taala, bismillah xhel xhelalu, që Allah të na ban për atyre që të falin namazin kohën e vet. Lutim Allah subhanahu wa taala që Allah azza wa jall na ban për ulur në namazet që i bën. Lutim Allah xhel xhelalu që Allah azza wa jall ta shton numrin e besimtarëve në namaz falas. Lutim Allah xhel fi ula këtë dita që muslimanët po kalojnë nëpërmes një periudhë shumë të rëndë, na i mundson që të përfitojmë, që të na ndihmon ku na miqtë tanë. Lutim Allah subhanahu wa taala që Allah azza wa jall muslimanët të zgjon dhe të radhi aty ku Allah xhel xhelalu wa qulu qawli hada wastaghfirullah li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin.